shumë i rënduar. Përshëndetje të nderuar miq, ja ku jemi përsëri së bashku këtë ditën në emisionin 88. Sot do të flasim përsëri për integrimin. Integrimi, një hap historik i zhvillimeve politike në Shqipëri, dhe un kam kënaqësinë që t'ju bëj me dije, e ftuar në emisionin e sotëm është zonja Ermelinda Meksi, si studiuese, por sigurisht edhe si ish ministre e integrimit. Faleminderit që jeni me mua. Faleminderit për ftesën. Çdo të thotë për një studiuese, për një ish ministre e integrimit evropian të Shqipërisë, marja e statusit të vendit kandidat për Shqipërinë? Sigurisht, për te i gëzimit, statusi vendit kandidat do të thotë që ne tashmë afrohemi me vendet e tjera të rajonit, dhe këtu do të përmend në radhë të parë Serbinë dhe Malin e Zi, që e filluan këtë rrugëtim drejt Bashkimit Evropian më mbrapa se ne, dhe na i kaluan në këtë garë. Pra në këtë aspekt duhet theksojmë që ne jemi në një hap me to, në pikpamje të statusit, ndërsa në raport me Bashkimin Evropian, marrja e statusit është përsëri një hap më pranë vlerave të Bashkimit Evropian. Në një këndvështrim tjetër, ky status i mirëpritur do të thotë më shumë garanci për nivelin e demokracisë në Shqipëri, do të thotë më shumë garanci për qëndrueshmërinë politike dhe ekonomike të Shqipërisë, dhe po aq garanci dhe atraksion për investimet e huaja dhe në përgjithësi për partnerët ndërkombëtar. Dhe në këtë kuadër, vetë marrja e statusit të vendit kandidat është një hap drejt progresit, çka tregon që akoma më tej ne nuk do të qëndrojmë në vend, po rruga jonë përpara tashmë është e pakthyeshme. Pra nga kjo pikpamje, ky status është një standard më i lartë dhe një nivel më i lartë i arritjeve të Shqipërisë në raport me objektivin e saj antarësimin në BE. Tha qartë zonja Meksi, i arritjeve të Shqipërisë. Sigurisht arritjet është rezultati final i një rruge dhe nuk mund të mohojnë kontributet. Ndërkohë që regjia na jep në periudhën kur ju ishit ministre e integrimit, dhe pyetja shkon konkretisht dhe në mënyrë pse edhe provokuese, në raport me kontributet, teorinë e vazhdimësisë. Si ndihet sot zonja Meksi? A është vlerësuar ajo periudhë në cilën unë si lexues i vëmendshëm politik besoj që ka qenë periudhë intensive e punës tuaj në zyrën e ministrit integrimit? Vetë procesi i integrimit evropian, vetë fjala proces tregon që është një rrugë e gjatë, dhe sigurisht për të arritur deri këtu, paraardhësit kanë bërë pjesë të kësaj rruge. Pra nëse u ta krahasoni procesin e integrimit me një maraton, si që vazhdimisht e kam theksuar që kur e drejtoja këtë proces, do të thosha që ekipe drejtuese i lënë stafetën e punës njëri tjetrit në mënyrë të tillë që ta shpjen atë më përpara. Nga kjo pikpamje, vetë procesin e integrimit, unë nëse do të ndaja në faza, do të konsideroja fazën e parë hapjen dhe në nënshkrimin e negociatave për marrëveshjen e stabilizimit asociimit, ndërsa si fazë të dytë do të konsideroja hapjen deri në nënshkrimin e marrëveshjes së antarësimit në Bashkimin Evropian. Kështu që faza aktuale, marrja e statusit vendit kandidat, nuk është gjë tjetër vetëm një moment midis dy fazave, i cili është i rëndësishëm dhe do thosha i përcaktuar vetëm për vendet tona, për vendet rajonit, sepse për vendet që tashmë janë bërë pjesë e Bashkimit Evropian përveç Kroacisë, ato ju nënshtruan një marrëveshje të veçantë, një lloj të veçantë sui generis, ku nuk ishte nevoja që këto vende të ndanin fazat dhe me statusin e vendit kandidat. Marrja e statusit kandidat në atë kohë kondiciononte me hapjen e negociatave. Në rastin ton, ne nuk kemi me njëherë automatikisht dritën jeshile për hapjen e negociatave, të cilat sigurisht fillojnë, besojnë në një kohë sa më shpejt të jetë e mundur, mbasi të kemi realizuar dhe ato çështje për të cilat Bashkimi Evropian është jashtëzakonisht sensitiv dhe që kanë të bëjnë me plotësimin e disa kushteve në mënyrë të veçantë, të atyre 5 kushteve që Bashkimi Evropian në mënyrë të vazhdueshme i ka përsëritur ndaj vendit tonë. Prandaj mbas këtij procesi që është natyrisht shumë i gëzueshëm për të gjithë, për gjithë shqiptarët, dhe në mënyrë akoma më të, do të thosha unë, më të shprehur nga të gjithë ato ekipe që kanë marrë pjesë për arritjen deri në këtë moment, unë do të theksoja tashmë atë që është kuptuar nga të gjithë,
që fillon faza tjetër, shumë e rëndësishme e një pune akoma më të madhe, me përkushtim në mënyrë që të mundësojmë hapjen e negociatave, sepse si që kam theksuar që kur kam filluar drejtimin e kësaj pune, gjithë rruga drejt integrimit është gjatë dhe vështirë dhe vështirësia rriten sepse rruga ka formën e të përpjetës, ku sa më lartë i ngjitesh majës, aq më vështirë bëhet kapja e saj. Kjo është shumë domethënëse, për të thënë që çdo moment është gëzim, por është edhe një përgjegjësim akoma më i madh dhe një pjekuri më e madhe për të përballuar vështirësi të tjera që gjatë kësaj rruge në mënyrë të natyrshme Shqipëria do të duhet të Zëre përballojë. Meksi, kur flasim për integrim, flasim për standarde europiane, duke referuar dhe figurave politike të caktuara. Ju referuat etapave të ndryshme, një etapë e rëndësishme ka qenë drejtimi i Ministrisë Integrimit nga ju, ju e la stafetën zonjës Bregu, zonja Bregu ja ka lënë zonjër Gjosha. Ju, duke e parë ftohtë, si e shikoni dhënien e saj? Ka qenë në standard europian, duke filluar nga titullaret, ju, zonja Bregu, zonja Gjosha. Çfarë se kuptoj? Dhënia e stafetës, respekti ndaj detyrës si dhënies tjetrit, ai që e merr e Unë respekton, e njeh kontributin. u zëvendësova nga zonja Troshani A, Trashani, dhe po. me thënë të drejtën, në përgjithësi, unë kam ndenjur një periudhë të shkurtër, po puna që kemi bërë ka qenë shumë intensive dhe vetë dokumentacioni i çështjeve të bëhes tregon që siglimi i marrëveshjes së stabilizimit asociimit është realizuar qysh në prill të vitit 2005, pra ajo marrëveshje u përfundua, duaj që qeveria pasardhëse, e cila në rastin e Ministrisë Integrimit u përfaqësua nga zonja Trashani, e cila ishte në Luksemburg bashkë me mua dhe shumë të tjerë që kishin kontribuar në këtë proces për ceremoninë e nënshkrimit të marrëveshjes stabilizim asociimit, trashëgoi këtë proces pune për ta vazhduar më tej me do të thosha unë angazhimet që kishin të bënin me marrjen e statusit kandidat dhe me hapjen e negociatave. Unë do theksoja që në Shqipëri problematikat e brendshme e kanë zgjatur këtë proces. Është shumë i vonuar momenti i marrjes statusit vendit kandidat, u deshën rreth 8 vjet. Për të arritur deri këtu, kur siç e thash, marrja e statusit të vendit kandidat nga pikpamja e punës materiale nuk ka shumë intensitet pune. Puna sigurisht ka të bëjë me ato që ne duhet të tregojmë angazhim real në rrugën e reformave, e cila nuk mund realizohet pa një mbështetje të fuqishme të faktorit politik dhe sigurisht pa një nivel të lartë profesional të administratës shqiptare. Këto janë dy mësime të çmuara që kjo eksperiencë ka tashmë vënë në pa, të cilat unë shpresoj që të jenë një udhërrëfys shumë i vlefshëm për të kapëcyer tashmë ato gjëra që nuk bën siç duhet në periudhën e kaluar dhe për të përkapur kohën e humbur të paktën me hapjen sa më shpejt të negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Kështu që ky proces do të thosha nivelin e standardeve cilësine ka treguar me kohë zgjatjen Në vërtet. e proceseve që Që rasti çdo ekip shqiptar, ne ishim drejtues, vetëm në çdo ekip fund listës. drejtues i është dashur. Ne u kritikuam mbasi humbëm zgjedhjet në 2005-ën se kishim hecur ngadalë. Dhe do të them me ndërgjegjësim që edhe ne kishim hecur ngadalë, po u hoq akoma më ngadalë për Shpëndim 2000. vetëm marrjen e statusit kandidat, ku nuk u negocua asgjë konkrete, vetëm u përgatit, dhe kjo është për t'u vlerësuar pyetësori, dhe përtej kësaj duhet ishin arritur ato çështjet cilat kishin bërë në mënyrë të veçantë me 12 rekomandimet e Bashkimit Evropian në bas progress reportit të tetorit të vitit 2011 që ne të kishim marrë me kohë statusin kandidat dhe tashmë të kishim hapur Unë negociatat. personalisht jam i bindur që pavarësisht se nuk jeni më në zyrën e Ministrit të Integrimit, ju i ndiqni me shumë vëmendje të gjitha zhvillimet politike dhe veçanti ato të integrimit. Kështu që sigurt ishit ministre do ju pyes, çfarë përfaqëson raporti relacionet Bruksel-Tiranë pas dhënies statusit? Është folur për 5 programe, në mos gabojnë, kemi qenë pjesë 3 programe dhe tash shtojnë 2 programe. Në terma konkret, çfarë përfaqëson zonja Meksi? Juve me këtë pyetje, praktikisht keni dy pyetje. Raportet me Bruxellin, pas kësaj do të jenë më pranë nga pikpamja politike, nga pikpamja ekonomike dhe nga pikpamja institucionale. Duke thënë shumë shkurt që tashmë Shqipëria do ketë statusin e vendit vëzhgus dhe përfaqësuesit e institucioneve shqiptare tashmë do jenë pjesë
vëzhgusë, sigurisht, e të gjitha takimeve të institucionet dhe të bashkimit Europian, kjo në ngrene në një nivel më të lartë për të mësuar se si meret vendimi në këto shtete. Dhe sigurisht për të arritur pastaj statusin antarit, Shqipëria duhet këtë arritur pikërisht pjekurin dhe standartet që kërkon procesi. Në këtë pikpamje, Bashkimi Europian ka mundësuar vazhdimisht ndaj vendeve si ne që aspirojnë në antarësimin paketa të rëndësishme të asistencës financiare të Bashkimit Europian dhe pas kësaj marrja e statusit vendit kandidat koincidon edhe me instrumentin e dytë të IPA-s që Shqipërisë si vendeve tjera të rajonit i afrohet dhe do të jetë ky instrument për periudhën 2014-2020, i cili do të mundësoj që Shqipëria të përfitoj jo vetëm nga dy programe si deri dje nëpërmjet IPA 5-s, por nga 5 programet, pra Shqipëria do të përfitoj në 5 fusha të asistencës konkretisht, jo vetëm në ndërtimin e kapaciteteve, në zhvillimin rajonal, në punësi, politika sociale dhe në përgjithësi, kapacitete njerëzore, në ato që kanë të bëjnë me politikat e zhvillimit urban, rural, pra bujësia, dhe për zhvillimin territorial. Pra mbështetja që Bashkimi Europian na jep nëpërmjet kësaj pakete shumë të rëndësishme asistence, do mundësoj projektet në të 5 fushat. Pyetja që lind natyrshëm është, është e vërtet që me këtë instrument qeveria shqiptare do ketë një pronësi më të madhe dhe do ketë mundësi për ta menaxhuar në mënyrë direkte të decentralizuar paketën e ndihmës. Ndryshe nga ajo që ka funksionuar deri tani pra nëpërmjet strukturave të BE-s, por kjo jo që nesër. Duhet që strukturat shqiptare të rriten nga pikpamja e aftësive profesionale të akreditohen nga Bashkimi Europian që tjenë gjendje të menaxhojnë në mënyrë të decentralizuar këtë asistencë. Deri më sot struktura shqiptare janë akredituar vetëm një nga fushat, ajo që ka të bëjë me kapacitetet e ngritjes institucionale të institucioneve shqiptare. Nga ana tjetër, një moment që unë duhet theksoj është, kjo paket ndime do të jetë më e madhe nga pikpamja sasiore, nëse ne nëpërmjet ekspertëve tanë, institucioneve tona, do të jemi në gjendje të paraqisim projekte të standardit evropian, kudo që kemi nevojë, në mënyrë që jeni ju optimistë që do jemi në gjendje ta absorbojmë më shumë. Unë e thash qysh në fillim. Kjo lidhet dhe me shkallën sa më shpejt akreditohemi në fusha të tjera, aq më e lartë do të jetë mundësia se akreditimin Bashkimi Evropian nuk e jep pa forfe, por duke të kontrolluar sipas atyre kritereve. Filtrat e kontrollit pa diskutim, që por kjo edhe kjo sigurisht do të zhvillohet gradualisht. Pra filozofia e paketës së re, e cila do të jetë më e lartë, është konkurrenciale, pra edhe përgjegjshmëria jon duhet shkojë në të progresion, sepse nëse ne nuk do t'i thithim këto fonde në atë përmas që do dëshëronim, janë shtetet të tjera që i thithin. Pra edhe ajo tailor-made, filozofia e BE-s për vendet tona, që se cili si pas meritave do të arrinë në BE, ndryshe nga 12 vendet që u afruan BE-s në 2004-2007, tani shtrihet edhe në drejtim të asistencës komunitare. Kështu që nga kjo pikpamje, vëmendja në mënyrë prioritare duhet pas këtaj të drejtohet në strukturat që do të meren me absorbimin e fondeve të IPA-s. Në këtë drejtim, me prioritet, unë mendoj, në funksion të pyetjes që ju mund drejtuat, është fuqizimi strukturave që meren me fondet asistencës, aftësimi këtyre strukturave, motivimi këtyre strukturave është shumë rëndësishme, sepse sa do të shtojmë në një farë mënyre koston në drejtim të tyre, ajo do na kthejë disa fish. Nëpërmjet këtyre fondeve grant, është për t'u theksuar, janë fonde falas që ne na i jep Bashkimi Europian, fondet cilat në fund fundit do na shërbejnë që nëpërmjet tyre ne të rrisim nivelin në të gjitha fushat ku standardet e BE-s apo standardet e BE-s do jenë pikat kryesore të cilat do të na mundësojnë ne progresin më përpara drejt Bashkimit Evropian. Një pyetje konkrete për ekonomisë, doja me këtë, ju si studiuese e statistikës por dhe ekonomisë, keni qenë dhe ministre ekonomie, në këtë rast statusi i vendit kandidat i nxit investitorët e huaj për të ndjerë më mirë në rastin e Shqipërisë,
apo dhe ka penalitete për biznesin shqiptar kjo gjë? Faleminderit për të pyetje, shumë interesante dhe ndoshta një emision i posaçëm është i nevojshëm për këtë, vetëm për këtë çështje. Së pari unë do të kujtoja agjensinë Moody's diku në dhjetor të vitit kaluar, e cila e ngriti nivelin e vlerësimit Shqipërisë në B+, vetëm nga dy arsye. Tha, sepse kishte pritshmërinë që Shqipëria ta merrte statusin e vendit kandidat në 2014 dhe sepse do të ndërtohej nga sjellësi tap. Pra çka tregon që biznese shumë të rëndësishme në Shqipëri po vinë dhe këto dy faktorë sigurisht janë faktorë që rrisin imazhin e besueshmërisë që bizneset në Shqipëri ndërkombëtare, kompani tashmë shumë do t'ju komshe, nënshkru, sepse ndoshta. do t'ju nënshtrohen standardeve të njëjta të bizneseve edhe në vendet e Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër, pra shumë rëndësishme sepse legjislacioni jo vetëm në proces, por akoma më shumë, ai i ri që mendohet të adoptohet, do jetë sipas direktivave, standardeve të Bashkimit Evropian, por më shumë se ka zbatueshmëria dhe për zbatueshmërinë, monitorimi që bën Komisioni Evropian për të vlerësuar progresin përpara në fazat e mëtejshme drejt antarësimit, do të përgjegjësoj institucionet tona që të jenë të vëmendshme, jo thjesht për të adoptuar legjislacionin, po për ta zbatuar. Nga ana tjetër, një element shumë i rëndësishëm dhe në këtë drejtim, do të thosha që s'duhet kaloj pa vëmendje, edhe ajo që tha kryeministri anglez Cameron, i cili duke shprehur në një farë mënyre presionet e madhaja euroskeptike në vendin e Është tij dhe marrëveshje që partisë keni firmuar dhe së në ju parti unë të ri rikthimit, pranimit. të Ajo është një rikthanimit. tjetër çështje shumë e rëndësishme, por ai theksoi edhe diçka tjetër për ftej frikës në përgjithësi që kanë vendet nga emigracioni. Cili është faktori që i shtyn vendet drejt emigrimit në vendet e zhvilluara të Bashkimit Evropian, është faktori ekonomik dhe Kamerun theksoi që ndoshta do të vi koha dhe ne nuk i dihet se çfarë kushtesh të reja përpara do të kemi drejt procesit, siç thash, gjithmonë më të vështirë për të arritur standarde drejt antarësimit BE-s. Ai tha, ndoshta vendeve të reja për zgjerim duhet i vëmë një objektiv lidhur me standardin ekonomik në kuptimin e një tregusi të arritjes së një niveli caktuar të GDP-s për frym. Nga kjo pikpamje, Shqipëria ka sfidën shumë të Fitët madhe për të për punuar, për integrim të me dy shpejtësi konverguar, tashmë nga për të Berlini. sigurisht për të konverguar ekonominë tonë në termat e ekonomisë europiane. Dhe unë në këtë drejtim Kjo kam është patur rrugë e një gjatë për të bërë. studim të posaçëm në konferencën e fundit të Fakultetit Ekonomik për të analizuar dhe për të dhënë realisht në çfarë fazë të konvergjencës ekonomia jo ndodhet me Bashkimin Evropian, që është një temë me shumë interes dhe ka nevojë të shpjegohet Në mënyrë të në detajuar, mënyrë të detajuar, sigurisht. por është shumë e rëndësishme që ky element për cilin pothuajse nuk është folur tashmë të jetë objekt shumë i kujdesshëm monitorimi, por edhe objektivash për arritje nga institucionet Le, respektive të do ekonomisë ta kemi tonë. parasysh për ta trajtuar zonja Mefi, po pyetja e fundit. Tashmë presidenca i kaloi nga Greqia, i kaloi Italisë, një vend mik, një vend më i fuqishëm se sa Greqia, a si mund të po themi performanca e Tiranës për të përfituar nga kjo në terma ekonomik dhe politike dhe kulturore. Italia është një vend të cilin Avokati i e integrimit kemi është jo thjesht në mënyrë retorike partner strategjik, por në terma reale dhe mua në eksperiencën e gjatë si ministre, më është dashur ta prek me dorë se sa e rëndësishme ka qenë mbështetja konkrete reale e fshinjit tonë Italisë është pozitive dhe shumë do me thonë se për Shqipërinë që presidenca, gjatë presidencës greke, një vënd tjetër fëqinj me shumë është më pozitive presidenca bashkëpunim, italiane, besoj. sigurisht Nuk për, ka asnjë është shumë pozitive, për shumë për masa, por është po ka që pozitive, ndoshta është dhe koincidencë që Shqipëria e mori statusin e kandidatit në kohën e presidencës greke dhe do ishte vërtet një arritje dhe do të jepte kuptim ndoshta dhe fqinjësisë dhe rëndësisë së fqinjve anëtarë të BE-s për tashmë përpara procesin, sikur në fund të presidencës italiane Shqipëria hapë drita jeshile për hapjen e negociatave. Ekziston mundësia e një unë tim? dua ta them realisht, nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë se siç e thash, ky proces varet nga dy faktorë, Maqedonia faktori ka vite brendshëm, dhe tëra. jo flas për hapjen e negociatave, jo për Jo për marrjen. Pra, fillim pas kësaj, sfida e radhës është hapja e negociatave të antarësimit dhe gjithë angazhimi i strukturave shqiptare,
i të gjithë institucioneve që kanë bënë procesin e integrimit, pas këtaj do të përqëndrohet drejt sfidës dhe arritjes me sukses së saj hapjes së negociatave. Janë dy faktorë të rëndësishëm, siç e theksova, faktori i brendshëm i cili varet nga vullneti politik, tashmë jo vetëm i majorancës, po i gjithë faktorit politik shqiptar, dhe pa diskutim edhe i nivelit administratës publike shqiptare. Dhe nga kjo pikpamje, unë shpresoj fort, si kurse të gjithë shqiptarët, që ky faktor do të mobilizohet fuqimisht për të realizuar me sukses ato pesë kushteve, të cilat, siç thash, lidhen me mos realizimin e 12 rekomandimeve, kryesisht lufta kundër krimit, korrupsionit, reforma në sistemin gjyqësor, problemet që kanë të bëjnë me shumë të rëndësishme për administratën publike shqiptare, të cilat të gjitha këto nuk realizohen shpejt, por nëse ka vullnet për treguar disa arritje konkrete, kjo do të ishte mjaftueshme për Bashkimin Evropian, sepse arritja në ato standarde që kërkon BE-ja, drejt antarësimit, do kërkoj edhe në këto fusha një rrugë të gjatë, si që thash, por disa rezultate konkrete për të treguar pikrisht angazhimin në rrugën e reformave, do të bëjmë më të letë edhe kapërcimin e ati faktorit jashtëm, që shumë i rëndësishëm tashmë, që është faktori eurosceptik, që është pamë në zgjedhjet e fundit, jo vetëm rishikuar konfirmuar, por edhe në doza më të larta. Pra, duke qenë ky faktor, vëmendja nga zgjerimi në Bashkimin Evropian, themi atë që është, nuk është nëpër masat që ne do të dëshironim. Prandaj duhet të jetë faktori i brendshëm që të tregojë një histori suksesi të spikatur, të paktën në këto pesë fusha, sigurisht edhe një mbështetje dhe një faktor shumë pozitiv i presidencës italiane, i shfrytzuar ashtu siç duhet, do të na mundson me shpejtësi që në vitin 2015 Shqipëria të hapi. Do ishte, do thosha unë, një shpejtësi optimale, sigur kjo të arrije brenda. Të falenderoj Zoja Meksi që ishit me mua dhe sigurisht me teleshikuesit nesër të më kërkojnë ndjesë e Anjë Reportit. Suksese në punën tuaj dhe sigurisht dhe ju të nderuar teleshikues që ndet me ne. Miropafshim në misionin e radhës. Miropafshim. Faleminderit. Ishte ky lapsus. Nesër do s'ka gjë, ka përsëri.